Zëvendësi i qeverisë Dushko Arsovski tha se në interes të nxënësve është mësimi me prani fizike dhe nuk ka ndryshim në mënyrën e organizimit të mësimit. Ai theksoi se qeveria është në komunikim me të gjitha palët në lidhje me sfidat për menaxhimin me krizën energjetike. Duke u përgjigjur në pyetjet gazetareske për kërkesën e disa komunave për zgjatjen e pushimit dimror që të kursehet energji elektrike dhe të ndajnë subvencionin nga qeveria, Arsovski tha se në seancën e së martës qeveritare nuk është diskutuar për këtë çështje. Në seancën e fundit e qeverisë nuk ka pasur diskutim në lidhje me këtë çështje. Qeveria mbetet e përkushtuar në tekalimin e sfidave të shkaktuar nga kriza energjetike dhe është në komunikim me të gjitha palët e përfshira nëpërmjet Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës. Zëvendësi i qeverisë theksoi se organizimi në kuptimin e harxhimeve për ngrojet të shkollave është në kompetencave të komunave, qeqësisht veç qeverisës lokale, dhe për atë Ministria e Arsimit dhe Shkencës u paguan shtesa. Kështu që sipas tij, është me rëndësi që të thuhet se ata janë përgjegjës dhe në interes të nxënësve është prania fizike e nxënësve në mësim. Gjatë ditës së djeshme kryetaret e komunave të rajonit të Pologut, për shkak të krizës energjetike, kërkuan që pushimi dimror të zgjatet dhe të zhvillohet online që të mos ketë harxhime të larta për ngrojen e klasave.